Vetëm pak ditë pas alarmit për bombë të dhënë tek drejtoria arsimore rajonale, një tjetër alarm I cili për fat të mirë rezultoi I rrem, është të dhënë tek shkolla e mesme Naim Frashëri në Durrës. Mësohet se në orët e para të mëngjesit, policia e qytetit bregdetar mori njoftimin se në shkollën e mesme Naim Frashëri është gjetur një pako e lidhur me celofan në të cilën gjendej edhe një aparat celular. Përballë kësaj situate, uniformat blu morën në ruajtje perimetrin e sigurisë. Mësohet se brenda një kohe të shkurtër në vend ngjarje mbërritën edhe forcat gjeniere, të cilat bën asgjësimin e pakos përmes shpërthimit të kontrolluar. Kujtojmë se brenda harkut kohor prej 3 ditësh, ky është alarmi I dytë për vendosje lëndësh plasëse në Durrës. Javët apo ditët e fundit alarmet false janë shtuar. Policia e Durrësit po heton paralelisht dy ngjarje të ngjashme, të cilat dukeshin se kishin si objektiv të vetëm krimin e panikut.